Si është pritur ky fjalim nga opinioni publik amerikan dhe si e kanë përcjell mediat? Përgjithsisht është pritur mirë, mediat sigurisht kanë qasje të ndryshme. Sipas politikave të ndryshme, unë ndjek kryesisht Wall Street Journal dhe ata kishin një raportim me pikat kryesore, që janë pikat kryesore të fjalimit të presidentit Trump. Aty ka dhe momente humori, dhe sepse shumë komunikues dhe nxjerr batutën në moment, po përgjithsisht është pritur pozitivisht, sepse ai ka marrë një mbështetje të fortë nga populli dhe statistikat tregojnë, sondazhet tregojnë që kjo mbështetje është në mos është rritur, është konstante. Pra, sondazhet tregojnë që 40 ditë nga inaugurimi, mbështetja vazhdon të jetë e lartë për Donald Trump. Mbështetja vazhdon të jetë e lartë. Edhe nga masat që janë masat e para 200 urdhër ekzekutimet, të cilat ai ka filluar një pjesë të cilave të zbatohen. Ka pasur rezistencë nga ana tjetër, nga pala opozitare, ka filluar të përdoret kjo rrugë gjyqësore, Bruna, dhe ka rreth, në mos gabohem, rreth 100 çështje gjyqësore të hapura kundër urdhrave ekzekutive dhe vendimeve të tjera të administratës. Ajo balanca, po themi deri tash, është e përzier në disa raste ka pasur, është konfirmuar via administratës, në disa raste të tjera është rrëzuar, do filloj procedurë gjyqësore, pastaj nga gjykatat federale të distriktit të faktit në gjykatën e apelit deri në gjykatën e lartë. Pra ka filluar kjo rezistenca, si të themi, me rrugën gjyqësore, me pushtetin gjyqësor. Një moment tjetër i rëndësishëm ishte letra që ai lexoi nga presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, i cili është shprehur se pranon ta nënshkruajë marrëveshjen për mineralet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një letër që ndoshta mund të guxoj të them që Donald Trump e ka paraqitur si një trofe pas një lufte të fituar ndaj Zelenskit. Edhe pse ajo duk që në shtëpinë e bardhë, dushit të ftohtë që ai ka bërë Volodymyr Zelenskit. Çfarë në të tjera nënkupton kjo letër? Si e ka paraqitur Donald Trump atë? Ajo lexohet publikisht para televizionit, para Kongresit Amerikan dhe popullit Amerikan. Për mendimin tim ishte një shans i humbur para një javë kur ishte ditë e premte. Por 28 shkurt. 28 shkurt. Ka mbetur edhe një datë historike është cilësuar, do të shkruhet në histori. Incident diplomatik në Shtëpinë e Bardhë. Ishte një incident i pashëmbullt dhe ishte një shans i humbur për paqen dhe si duket kanë reflektuar autoritetet përkatëse, duke bërë prapaktheu. Por mesazhi, me sa kuptojnë, mesazhi i administratës dhe i presidentit Trump është paqe dhe besoj që do të edhe përmendi dhe ndjej që ka pasur edhe kontakte shumë të shpeshta me palën tjetër dhe është i prirur për të realizuar një ndërprerje të konfliktit. Edhe diçka të fundit këtu dua opinionin tuaj, zoti Ali Bali, për të asaj se çfarë thot Donald Trump. Paqe, me çfarë kosto për Ukrainën? Sikur se ka thënë presidenti Trump, kostoja shumë e madhe për të dyja palët, dhe ai përmendi në fjalimin e tij ata të rinj ushtar Ukrainës dhe rusë që humbasin jetën për ditë aty. Ai ka thënë disa herë, e vetmja gjë që ndërpret një plum në fushat e Donbasit është trupi një ushtari. Ai tha në fjalim dje që vetëm këtë javë kanë vdekur 2000 ushtarë të rinj. Dhe kosto e pra shumë e madhe për këdo dhe prandaj kjo kosto është aq e madhe sa nuk mund të shtyhet në tutje dhe pastaj edhe vet durimi, po themi, është thënë më së qartë, durimi, e ka thënë Mike Waltz, ai që mbulon sigurinë kombëtare, këshilltari për sigurinë kombëtare, ka thënë që durimi i Amerikës, i popullit amerikan, nuk është i palimituar. Pra, kosto është shumë e madhe, por do të jetë dhe më e madhe nëse kjo vazhdon. Por në fund i jep një fitore Rusisë. Pra, kjo marrëveshje anon nga Rusia, që të kënaqë Rusinë, të Vladimir Putin. Tash askush nuk e di se si do të jetë marrëveshja, çfarë do të arrihet, askush nuk e di. Ajo që është thënë vazhdimisht është që nuk mund të bëhet një marrëveshje duke mos folur me të dyja palët.
nuk mund të bëhet një marrëveshje duke folur vetëm i një palë. Pra, le të sjellë të dyja palët në tryezë dhe pastaj të diskutohet. Donald Trump deri tani nuk e ka sjell në të dyja në një tryezë. Ka bërë një takim veçmas në Riyadh me Rusin dhe një takim në Shtëpinë e Bardhë me Zelenski. Ka bërë të ndara. Pikërisht pra kjo ishte hapi parë që të krijohet mundësia e kontaktit me palën që deri më sot nuk kishte pasur asnjë kontakt. Dhe ai ka thënë, ai ka edhe një libër, The Art of the Deal, arti i marrëveshjes. Unë gjithë jetën jam marrë me bërjen e marrëveshjes dhe duhet të ketë dy persona që të bëhet një marrëveshje. Pra ideja është që të arrihet një marrëveshje për paqë. Pra ideja është paqja dhe çdo hap drejt paqes dhe çdo gjë që arrin paqen është një kosto më e vogël për humbjet shumë të mëdha që ndodhin ose mund ndodhin dhe që kanë ndodhur. E qartë. Ju falenderoj shumë zoti Ali Bali që ishit në studion e 2 CNN. Ju lutem.